Çmimet e fruta perimeve, por edhe të produkteve ushqimore në përgjithsi, është tashmë tradit që gjatë muajt dhjetor, që është dhe muaj festave, shënojnë një rritje të konsiderueshme. Është në fakt Bashkia e Vlorës e cila duhet të ndërhy për të ruajtur ekuilibrat si dhe për të shmangur abuzimin e bërë nga tregtarët në lidhje me ngritjen fiktive të çmimeve të produkteve ushqimore. Ndërsa konsumatorët ankohen për çmimet të cilat janë ngritur gjatë këtij muaji si abuzimi tregtarëve me çmimet, ndërsa në një inspektim në tregjet e qytetit fare lehtë mund të vërejë se çmimet kanë pasur një ngritje nga 25 deri në 30% për shumë prej produkteve bazë, kryesisht mishin, bulmetin dhe frutat. Çmimet janë ashtu. Nuk përballon, janë shumë shtrim. Ne jemi pensionista, ne kemi pras. Po mishi, këto të mërsira, që janë të gjitha. Po thuaj se të gjitha, paka shumë. Perimet, perimet venevin. Këto të tjerat. Mishi njerë, këngjeli detit, mërsirat, këto. Shumë shtrëjt, unë vi nga Shkodra, shumë shtrëjt. Në asë një mënyrë, asë një gjithë përbalohet. Këtu që me të rritin se ja kërpu dhe ambas shivët me vazhju, e dini se rritin qmimet të feste. Se ne vime dhe nga jashtë, e shikojmë ande ullin qmimet, këtu rritin qmimet. Më shumë u kishe 700 e gati 1.000 lek. 1 kile hara, 13.000 lek. Êshtë turpi zotit, gjuna, 13.000 lek i kile hara. Qa do bëja i shkët, të bëjnë kada ifa, i marë, i misha. Mishin nga 8.000 lek, në ashtë të bëjnë 10.000 lek, mishin qëngjit. Qa do marë më para? Do marë i gjenë në detita, do marë një qikë kada ifa, një perima, do qa themë. Ndërsa nga ana tjetër janë tregtarët të cilët e justifikojnë këtë ngritje të çmimeve me faktin se shumë prej produkteve vijnë nga importi, ndërsa thonë se kjo periudhë e vitit ka rënje të prodhimit vendas.